Do të flasim rreth ndarjes administrative të vendit, Komisionit të posaçëm të reformës teritoriale. Me mua është bashkuar në studio zoti Agron Haxhimali, ekspert i qeverisjes vendore dhe po ashtu ekspert në Komisionin e posaçëm të reformës zgjedhore. Faleminderit që jeni në Euronews. Faleminderit juve. Tre ditë më parë, kuvendi votoi edhe zgjatjen e afatit të komisionit. Kjo zgjatje përkthehet edhe në ndryshim qëndrimi nga ana e partive politike. Shiko, spari duhet të them që u bë mirë që u zgjat. Sepse ka nevoj akoma për ca kohë, për ta ajustuar mirë variantet, opcione, se kemi disa variante dhe nuk është kjo çështje numrash 95 apo 92. Puna është shumë intensive, kontaktet, lëvizjet, brënda interesit politik, jashtë interesit politik, brënda interesit majorancës, jashtë interesit majorancës, por mbi të gjitha brënda interesit qytetar, pritet shumë mirë kjo edhe ne si ekspert, po punojmë që t'jemi shumë të kujdesëm që të përbëjmë maksimumi ta largojmë nga interesat politike. Ndaj, një muaj shtyri e vetëm i bën mirë. Nuk duhet t'jem krejt naiv që t'mos them kjo shtyrje a ka dhe prapa vi tjetër që shkon për te këti objekti diskutimi, sigurisht mund të ketë pasi çështja reformës teritoriale ka ardhur këtu si çështje e një pike përbashkët e marrëveshjeve politike dhe asnjë gjë të keqe nuk shikoj që pjesë e marrëveshjes është edhe kjo, është kjo shtyrje, por ajo që unë dua të theksoj është fakti që nuk duhet abuzuar me kohën në qoftë se në vetvete palët janë të bindura që janë diametralisht në kah të kundërt. Le ta them më konkretisht, në qoftë se majoranca e ka seriozisht që është ulur për gjetë rrugën konsensuale, ka bërë mirë që e ka shtyrë. Por në qoftë se ka një mendim tjetër shumë të kushtëzuar, atëherë lodh opinionin zoti, pasi dëgjoj që e shtyjmë, por ne nuk ndryshojmë numrin e bashkive, e shtyjmë, por ne mund të shikojmë përqarqjet, por na duhet. Po këto nuk janë gjëra serioze. Po këto do të pyesja. Deklaratat publike në media të kreut të grupit parlamentar Tauland Balla apo edhe të bashkëkryetares së Komisionit Posaçëm nga ana e socialistëve zonjës Anila Dena dhe në studion e Euronews Albania ka deklaruar se Partia Socialiste të paktën në dëgjesat që janë kryer edhe nga ekspertët që asistojnë pranë grupimit të Partisë Socialiste në komision nuk është e nevojshme për një ndarje të re territoriale të vendit. Ndërkohë nga ana tjetër pas këtyre deklaratave pati një reagim nga Partia Demokratike. Ishini ju të gjitha këto deklarata të lidhura ndoshta me një reflektim nga majoranca për të ndërhyrë pasi ka dhënë disa deklarata ndoshta përpara se të përfundonte puna e komisionit? Këto ishin deklarata, e kam thënë një herë tjetër, deklarata të pa përgjegjshme, por tashmë për opinionin publik deklaratat e politikanëve shqiptar ndryshojnë nga mjesi në drekë dhe në darkë dhe i merë era. Nuk është serioze fare. Serioziteti kësaj pune ishte fakti që pritet deri në fund, mos e paragjyko komisionin, mos i paragjyko punën e eksperteve. Ftoj, siç jemi ftuar me datën 30, ti tregojmë mënyrat, opsionet, metodologjinë, kriteret që kemi vendosur, në çfarë ne propozojmë, se mbase është e mirë dhe pra ato, mbase ju konvenjo dhe Partisë Socialiste dhe majorancës. Pra janë të nxituara deklaratat e tyre pa përfunduar puna e komisionit. Është nxituar. Sikundër duhet të jem krejt i sinqert me teleshikuesit tuaj dhe deklaratat e partive politike 92 apo 95 nuk përbëjnë një lajm shumë të madh, por tash i skeçi bën politikës e ka si instrument këtu për të nxitur edhe debatin nga një anë, por nga ana tjetër bën mirë që hedh në treg shifra të tilla apo harta të tilla të shkëputura sepse nxit reagimin qytetar dhe nga ky reagim qytetar nga të dy palët u kriju mundësia edhe për të shtyr me një muaj kohë me qëllim që të rregullojmë të bëjmë gjën më të mirë të mundshme. Po, si ekspert në komision, kanë përfunduar edhe dëgjesat, kanë qenë kryesisht të pushtetit lokal, ata të cilët e kanë vënë re edhe në praktik ndarjen territoriale të vitit 2014. Si ekspert i komisionit, cili është përfundimi dhe vlerësimi gjithë këtyre dëgjesave?
Atëherë, sipas meje, pa përjashtim, të gjithë janë bërë 45-50 dëgjesa në fakt në komision dhe komisioni ka bërë një punë shumë të mirë. Në fakt zonja Dena dhe Çupi kanë administruar një proces realisht mirë. Pjesëmarrësit që janë ftuar, secili krah politik ka ftuar aktor, faktor, institucione, akademi, universitete, publike, private, si pas mendimit tyre që mund të jepnin inputin në atë komision. Çfarë un kam vënë re dhe mbajt shërnim aty ishte fakti që të gjithë, pa përjashtim, kanë theksuar që reforma ka probleme. Të gjithë konstatojnë që duhet të trajtohet seriozisht çështja e ndarjes territoriale, e riorganizimit territorial. Një pjesë e vend theksin pra rrugët, pra shqecimin e kanë të përbashkët, por metodologjin apo rrugëzgjedhjen për të shkuar në zgjedhjen e këtij problemi për të përmirësuar shërbimin publik të qytetarit apo përfaqësimin e qytetarit, duhet të jem krejt i sinqert me ju, ato që kanë afilitetin politik me majorancën thonë, po po, është i mirë, ka probleme, por numri na mjafton, mbase edhe mund ta zvoglojmë, por duhet bëjmë rregullime administrative. Pala tjetër, opozita, thonë, po ka probleme, duhet të shikojmë edhe numrin e bashkive, po duhet të shikojmë edhe rregullime të tjera administrative. Un jam përpjekur të integroj bashkë këto në ato punëtime me kolegun tim ekspert dhe për mua Shqipëria ka nevojë të rregullojë pikë pari në filozofinë e vendit tonë, në doktrinën e partive politike, por në ato që i shkon këtij shteti, këtij kombi, këtij vendi, në ato nevojën që kanë qytetarët në 28.000 kilometra katror, në 2.8 milion banor që jetojnë, cili do të jetë modeli i qeverisë, do të kemi model me shumë, pra do të kemi qeverisje me shumë nivele, apo vetëm me një nivel, pra do të kemi vetëm bashki, apo do të kemi edhe bashki edhe nivelin e dytë të qarqeve. Gjerasin e kam theksuar, po e theksoj dhe për teleshikusit tuaj, për mua, qeveria i ka, Shqipëria i ka nevojë të rregulloj të dyja nivelet e qeverisjes vendore, edhe nivelin e parë dhe nivelin e dytë. Tashti këtu fillojmë ato analizat për nivelin e parë, a është mjaftueshëm përfaqësimi, shërbimi, vlerësimi nevojave, ofrimi shërbimit të qeverisë pranë qytetarëve me 61 bashki apo ka nevojë për më shumë? Në vlerësimin tuaj? Në vlerësimin tim ka nevojë për një numër të arsyeshëm të moderuar, mendoj mund të jetë në të gjithë qarqet, në të 11 qarqet e Shqipërisë, për çdo qarq mund të shtohet sipas rrugës 1, 2 apo 3 mund të kemi. Pra unë mendoj që në analizën që do prezantoj në fakt mund të shkojë diku te 90 bashki, por nuk është ky çështja e numrit. Çështja është ajo që duhet të arsyetoj faktin që ne nuk prishim, pra propozimi im nuk prish reformën, ne nuk e zhbëjmë reformën e 2014-s, ne përpiqemi të gjejmë një qasje tjetër, një rrugëzgjidhje tjetër tek kryesisht tek bashkitë që janë teje të zmadhuara, për cilë potenciali menaxherial i përfaqësimit i të gjitha kapaciteteve pra nuk e çon bashkitë e mëdhaja. Për t'i zvogluar. Për t'i zvogluar bashkitë e mëdhaja dhe për të krijuar disa bashki të tjera kryesisht janë rurale që janë si nyje administrative, ekonomike, sociale, politike për te qyteteve dhe ndërmjet qyteteve, për te bashkive dhe ndërmjet bashkive. Marë një rast konkret që ju e keni evidentuar të një qyteti, të një bashkije? Ja, le të themi, jën nga rastet që jemi duke analizuar. Ne kemi propozuar në qarkun e Vlorës, në bashkinë Selenis, që është teje të e madhe, jo shumë në popullsi, në fakt për në si përfaqe, ka 6 njësi administrative dhe ne kemi propozuar që si pas kërkesave të vetë qytetarve, si pas ndjeshmërisë të qytetarve, si pas disa kritereve që ne kemi përcaktuar si ekspert, të krijojmë një bashki që do është bashkia Amantja, si pas një emri historik atje, apo bashkia Kot me Sevasterin dhe Brataj, njësia Brataj, Sevaster dhe Kot, bashkia Kot, mund të krijoj një bashki që mund të kemë 18.000, 20.000 banor dhe kjo është një krijoj një pol ekonomik midis Vlorës, midis Himarës, midis Selenicës. Keni bërë ndarjen mes bashkive rurale? Mes bashkive edhe po, shta? Është 100% rurale është kjo. Kjo është 100% rurale, por ka dhe raste të tjera që po të thuash le themi bashkia Sukth apo bashkia
ishëm me qendër sukthi në... Por mund tjetë një bashki ishmi apo sukthi? Po to, disa popullësi ka po të bashkojmë 60.000 banor. Dhe pse mos ta bëjmë një bashki me 60.000 banor, kur ne kemi me Maliaj me 3.000 banor, kemi Klosin me 7-8.000 apo 10.000 banor. Ne kemi shumë bashki sot në Shqipëri, që përsa i përket kriterit që ka vendosur reforma në ato kohë, ato nuk përputhen pare. Pra kriteri popullësis në ato kritere, unë e marë në konsiderat, po nuk e vendosi kriter skualifikuos, eliminuos ose diskriminuos, sepse pse ka menduar kështu. Edhe ato qytetarë që janë atje, sa do qoftë pak që mund t'jenë në kohët në Sevaster Brataj apo në njësi të tjera, vërtet ato mund t'jenë 5.000, këtu 7, atje dhe 4, atje mund t'bëjnë diku 15-20.000 banorë, po pse kemi drejtën e t'ua hekim, drejtën e përfaqësimit t'ua hekim, drejtën atyre qytetarëve për t'ua çu qeverisjen e tyre atje ku e kanë ato më të nevojshme, aty ku ju shërbem më shumë atyre. Pse ne këto tre njësi sot, kanë nga 10, 15, ka 20 punojës bashkë me administratorin që nuk bëjnë asi gjo. Atëre, unë të them këtë, ore, këto paguen se paguen nga taksa paguesit. Po, mirë, tjenë të organizuar nga pikpamja institucionale me bazë kushtetuese, tjenë të organizuar me të zgjedhurit të tyre, të zgjedhin këshillin dhe kryetarin e tyre, të kenë mjetet dhe burimet e tyre financiare, qoftë nga qeveria, qoftë nga të ardhurat e tyre, të administrojnë ekonominë e tyre lokale. Po, vetë shtimi të numrit të bashkive, ju keni propozuar edhe ndarjen e vendit jo më në qarqe, po në rajone. Edhe gjatë dëgjesave, unë i kam dëgjuar në komision, pjesa më e madhe e personave të cilët janë ftuar për të dhënë opinionet e tyre mbi ndarjen administrative të vitit 2014, janë shprehur se qarku e ka humbur rolin e tij. Po. Sa rajone propozoni ju dhe pse numri, do me thënë që ju propozoni, 5 apo 6? Jo, shiko, unë do dalë, do të dëgjoni në fakt, sepse thosht ashtë janë shkëputur këto, sepse asgjë nuk ngellë këtu sekrete, sepse dhe ne nuk e kemi sekret, por digniteti një raporti është jo të shkëputet nga aktorët dhe të dali pjesë-pjesë. Kur të prezentohet, do të marri media dhe le të interpretojnë para se qkojnë parlamentin për të votuar. Kam dy skenarë. Gjithmonë po flas nga pikpamja ekspertizës që kam bërë me kolegun tim, po se si do të pranoj dhe grupi parlamentari Partisë Demokratike, kjo është i gjë tjetër, do të pranoj komisioni dhe parlamenti, është i gjë tjetër. Kam prezentuar dy skenar. Njëri skenar është nga 12 qarqe që kemi sot, për ato arsye që ju keni dëgjuar në komision vetë, e kanë humbur totalisht efektivitetin e tyre. Unë kam propozuar të shkojmë në skenarin e parë, në përgjysmim të numrit tyre, nga 12 qarqe, të shkojmë në ato 6 rajone, apo mikro rajone, emri është tjetër gjë, nuk ka ndonjë problem. Dhe qarqe të krijohen nga bashkimi 2 qarqeve, që janë të bashkangjitur geografikisht me njëri tjetër, për shembull, Shkodra me Lezhën, Dibra me... Të jenë rajone. Të jenë rajone, pra nga 6-12 qarqe, shkojmë në 6 rajone. Ky është skenari parë. Skenari tjetër është nga 12 qarqe që kemi sot, të shkojmë në 3 rajone të mëdha. Është propozuar edhe më herët? Sigurisht, ka pas diskutime në këtë. Ka 3 rajone të mëdha. Unë do të prezentoj dhe tipologjinë e këtyre rajoneve, emërtimin e këtyre rajoneve me datën 30 në komisionin parlamentar, se dhe kjo është i çështje shumë e ndjeshme në fakt, edhe mënyra e emërtimit, se përpiqem në këto të t'i krijojmë, t'i organizojmë në mënyrë të tillë që të ruhet kujtesa, të ruhet memoria institucionale, të ruhet memoria qytetarëve, mos krijojmë kakofoni administrative se po çorientojmë qytetarë. Zyra arsimit e Peshkopisë është në Durrës, zyra e Lezhës e Shkodrës është në Lezhë, pra ka një rrëmuj administrative duke krijuar këto me të dy skenaret, ose me 6 rajone, ose me 3 rajone më të mëdha, kam përcaktuar gjithashtu edhe setin, do propozoj pra, setin e funksioneve dhe të përgjegjësive reale që mund të marrë niveli 2 i qeverisjes vendore, që mund të vinë nga përgjegjësi funksione që kanë njësitë e qeverisjes vendore, që disa prej tyre nuk mund t'i realizojnë dhe mund t'i delegojnë për t'i realizuar niveli 2 i qeverisjes vendore, dhe kjo është normale standard në gjithë vendet e botës, pra ndaj ka nivel 2 i qeverisjes vendore, por nga ana tjetër, edhe disa funksione dhe përgjegjësi të qeverisë qendrore që ajo nuk mund t'i kryejë, strehimi, arsimi parashkollor, shëndetësia,
apo element të tjerë, fondet e koezionit, social, fondet e bashkimit evropian, brënda ju rajoni, mundet t'i mari nivelli 2. Pra, setin e funksioneve, numrin e kemi përcaktuar, setin e funksioneve, tipologjin, po, kam edhe një element të shtesi, nuk është çështja ime, po e kam futur në këtë diskutim, dhe ta propozoj, mënyra se si do zgjidhem këto, si do përfaqësohet pra nivelli 2, qof me 6 apo qof dhe, edhe me 3 rajone. Unë veti përkas faktit që të ruhet ky model që kemi sot, që drejtuesit dhe këshillat e rajoneve, qof me 6 apo me 3, të respektojnë modelin që kemi sot të zgjidhen nga përfaqësuesit e nivelit parë. Më detaje do t'i prezantoj gjatë në komisionin parlamentar. Po, zoti Haxhimali, për të folur më shumë edhe për ndarjen territoriale dhe se si e ka parë zbatimin në teren të kësaj ndarje, me ne është bashkuar përmes Skype-it zoti Kastriot Gura, i cili është kryetari i bashkisë Librazhdit. Zoti Gura, faleminderit që jeni në Euronews Albania. Faleminderit juve për mundësinë që më jepni për të qenë pjesë e këtij debati, i cili sigurisht që ka zënë një pjesë të madhe të medias, po dhe të ambientit shoqëror këto kohë. Po, do doja të merja një opinion tuaj sa i takon ndarjes territoriale. Ju jeni kryetari bashkisë Librazhdit dhe kush më mirë se ju do të na tregonte në praktik dhe në terren se si ka funksionuar ndarja e vitit 2014. So, unë besoj se edhe ekspertët që ju keni në studio bie dakord që ajo ndarje administrative që ne kemi pasur deri në vitin 2015 ka qenë një histori e cila tentonte të mbante njësitë administrative thjesht njësitë të cilat në fund të muajit paguanin punojësit e vet, por të cilat nuk krijonte asnjë lloj produkti për qytetarët, apo më tej akoma se çfarë njësi administrative do të ishte në të ardhmen. Unë mendoj që reforma territoriale e vitit 2014, e cila është bërë fakt pastaj në vitin 2015, ka qenë një reforme domosdoshme, jetike, ashtu sikur se besoj që patjetër reforma nuk është e plot në kuptimin e një decentralizimi akoma më të madh që pushteti lokal duhet të ketë ndaj qeverisjes qendrore, por ky është mjeti. Qëllimi është që qytetarëve të shërbehet me një cilësi më të madhe shërbimi dhe askush tjetër më shumë se sa institucionet vendore mund ta ofrojë një shërbim të tillë. Cilat janë problematikat që ju keni hasur në terren si kryetar bashkie? Problematikat janë nga më të ndryshmet. Tani le ta themi në krye të herës, ne jemi hapa galopant larg asaj situate në të cilën reforma territoriale u bë në vitin 2015, dhe për të cilën besoj se edhe zoti Haxhimali që keni në studio nuk ka ne kundërshtim, ashtu sikur se besoj që destinacionin ku ne duam të shkojmë, do më thonë që ka të bëjë kryesisht me decentralizimin e pushtetit lokal, është akoma një misioni pa mundur, që ne nuk e kemi kryer akoma. Edhe për këtë, unë mendoj që ne nuk kemi nevojë të shpikim gjë, alla shqiptarçe, ne mjafton të shohim shembujt tanë më të mirë në Europë, po për te Europës, edhe vendet tona që janë kufitare me ne, Maqedonia, Malizi, Kosova madje dhe Kosova, ka një shkallë më të lartë, ka një shkallë më të lartë, sa i takon decentralizimit dhe vendimarrjeve që pushteti lokal ka. Kështu që unë mendoj që decentralizimi është një çështje e cila duhet të mbetet në fakt në fokusin e politikave qendrore. Ndërsa reforma territoriale në vetvete është një gjë, një debat krejtësisht i ezauruar, i cili nuk i sjell asgjë të re ambientit shoqëror dhe politik në vend. Pas diskutohet domosdoshmëria e reformës territoriale, por patjetër që kjo reformë duhet shoqërohet me një decentralizim real pushtetit lokal, i cili ka filluar, por nuk është akoma i përfunduar. Zoti Gura, gjatë kësaj kohe është duke u folur shumë, duhet të shtohen, duhet të qëndrojnë kaq bashkisa janë, dhe në opinionin tuaj në qarkun e Elbasanit që përfshihen disa bashki, a duhet të ndërhyhet, duhet të shtohen bashkit? Dhe pasaj për këtë çështje dhe për këtë qark do marrë dhe opinionin nga Zoti Gura. Dhe nga Zoti Haxhimali. Ndjes.
Tani, du ju marveshe fjale së pari, sepse Zotu Haximali është një gjë ndërmjet me aty, është një gjë mes përfaqësuesit politik, edhe përfaqësues një eksperti për shtetin vendor, për cilin unë kam vlerësim për një pjesë të madhe problematikave që ngre. Tani, sa i takon reformës territoriale, unë mendoj që kjo çështje niset gabim. Sepse sa fillohet fitit për reformën territoriale, çështja shkon tek harta elektorale, duke thënë që shiko se kjo që nuk është bërë mirë sepse ndikon elektoralisht. Tani, të dyja këto nuk shkojnë. Ne, ose do fokusohemi tek fakti se si qytetarët marrin një shërbim më të mirë duke qenë pushteti lokal afër tyre, ose nga ana tjetër duhet bëjmë një hartë një reformë territoriale e cila i pëlqen politikës, i pëlqen pozitës apo opozitës, kjo është çështje që ha diskutim, po unë mendoj që numri 61 i bashkive është një numër i madh. Sepse ne nuk e kemi luksin të kemi kaq shumë njësi administrative, ne do të kishim më pak akoma. Unë për shembull personalisht jam për variantin e 36 ish rrethe me dikur. Mendoj që ato kanë qenë më funksionale dhe komitetet ekzekutive dikur, pavarësisht nga kesave politike, si formate ishin shumë më pranë zgjidhjes problemeve që personat apo qytetarët, banorët kanë në qendër qytetit apo në njësinë administrative më të largët. Dhe unë mendoj që patjetër, nëse reforma territoriale duhet të ripar duke ulur numrin e bashkive. Tani, për ta ilustruar këtë, po ju jap vetëm një shembull. Ne kemi vështirësi sa i takon të mbledhjes të ardhurave, sepse kjo është një gjë që ndodh gjithandaj. Tani më thoni pak, se si mund t'i gjejë një komun apo një bashki e re që do krijohet, burimet njerëzore për të miratuar apo për të dhënë leje ndërtimi. Më thoni se si do t'i gjejë një njësi e re administrative, cila ka pamundësi objektive. Jo se nuk do, po ka pamundësi objektive për të mbledhur, për të grumbulluar, për të transferuar mbetjet urbane. Më thuaj si mund ta bëjnë gjë të tillë? Kur bashkitë mëdhaja në këto përmasa kanë një vështirësi të tillë, si mund t'ia dalin një komunë apo një siç preferohet thuhet tani, një rindarje e pushtetit lokal. Kështu që mendoj që politika në këtë rast nuk tenton të zgjidhë problemet e pushtetit lokal. Politika në këtë rast tenton të zgjidhë hallet e veta duke kalkuluar elektoralisht se si t'i ndajë njësitë vendore duke prodhuar më shumë vota për pushtetin Tiranë, por jo për qytetarët në njësitë administrative dhe në bashki kryesisht. Zoti Haximali, mendoj që po, mlet. Shiko, un pajtonin e kryetarin kur thotë vërtet ashtu siç ishte nuk ishte mirë, ishte shumë e fragmentarizuar dhe un kam qenë nga ato iniciatorët e parë që nga viti 2011 që kam studiuar reformën territoriale në fakt. Dhe për hir të vërtetës kishte një opinion shumë pozitivist nga të gjithë të zgjedhur, jo të zgjedhur, të gjithë nivele që doni, nuk po funksiononte mirë ajo punë. Pajtomi gjithashtu kur thotë që çështjet e pushtetit vendor nuk po ecin mirë, sa i ndeshet për ditë me të tilla probleme, me mungesën e të ardhur, me mungesën e mbledhjes së të buxhetit nga taksat e ndryshme, qoftë ato bujqësore apo jo të tjera, kryesisht në njësitë vendore shumë të thella që ka Librazhdi. Edhe ai me drejtë thotë, ore, por ne kaq të mdhej sot nuk arrim ta zgjidhim problemin. Nëse do fragmentarizohemi, a arrim ta zgjidhim problemin? Çështja ishte dhe dje para se të bënim këtë reformë, tham po të njëjtën gjë, ore, po a do jetë Librazhdi, Klosi, Mati, Kuksi, kaq të afta që ti zgjidhin këto probleme teorikisht u prit, por ama mos harrojmë këtë gjë që jo vetëm teorikisht, po dhe praktikisht, sot kryetar, ju jeni koshient, ne diskutojmë në trueza konsultime, që sot kemi rreth 22-23 bashki, që nuk e kanë arritë çfarë u premtua ekonominë shkallës, kanë shumë probleme, janë me probleme financiare, me vështirësi financiare, edhe 2 apo 3 që ju i dini njësoj si unë, që janë afër, le të themi, falimentimit. Çështja në këtë rast është, a zgjidhja a mundet të jetë si shtuati vetëm administrative dhe të regulojmë decentralizimin, për cilën sigurisht unë kam propozuar gjithmonë dhe kam qenë një avokati zgjedhur vendor që nuk mund të rinë sot 61 bashkit, po edhe sikur të jenë 36 apo 90,
vetëm me 1% të GDP sa merrni, ju jeni më të nënfinancuarit në rajon. Por kjo, nga ana tjetër, do të thotë që përpjekjet e juja nuk kanë qenë maksimale për shfrytëzimin e pronave, për taksat vendore, për kadastrën fiskale. Keni një mirë një arsye për tu ankuar, por a mundet të gjeni një formulë të përbashkët që edhe aty ku mundet, le të themi, kryesisht tek disa bashki të mëdha me territor shumë të madh, atyre qytetarëve t'ju çojmë përfaqësim më afër, ti shikojmë një mënyrë tjetër riorganizimi pa cënuar modelin aktual të kësaj reforme, por gjithmonë pajtohemi plotësisht me çfarë thotë që duhet të shtohen kompetenca, përgjegjësitë, çështjet e administrimit fiskal, të ardhurat, buxheti, se edhe për këto duhet ngrit zërin në fakt dhe unë pajtohemi me çdo gjë, por po t'i alternojmë edhe mënyrën e të zgjedhurit, pra të shikojmë pak territorin, të shikojmë pak decentralizimin në të tërë komponentët, të shikojmë pak edhe mënyrën e përfaqësimit dhe nivelin e dytë të si që janë qarqet, se për cilë besoj që bim dakord që niveli dytë i pushtetit vendor nuk ose të ka dhonë në ndihmës të madhe këto 8 vjet, po jo këto 8, po edhe shumë vite më përpara. A mund gjejmë një model si të krijojmë një nivel qeverisjes vendore që t'ju shërbejë një herë mirë qytetarëve dhe plotësisht dakord me ty në qoftë se harta që do propozohet, do shkoj për këto interesa politike, edhe unë jam mendoj më mirë ta lejmë kështu siç është, edhe mos ta prishim. Edhe për ta mbyllur me juve kryetar, a do, ju e thatë pak a shumë, për fakt doja një opinion kështu përveshin time që jam në fund të raportit. A mendoni që preja si duhet jetë njësi administrative e Librazhdit? Ja, e marim komendin drejt për drejt nga Zoti Gura. Unë e thash në fillim fjalës time që ne nuk do të bëjmë shpike, ne nuk kemi nevojnë bëjmë shpike. Le të bëjmë dakord që bashkia e Tiranës sot është bashkia më e pasur në Shqipëri. Kjo ndodhë për shkak se bashkia e Tiranës është bashkia më e madhe, sepse gjithë institucionet janë atje, sepse biznesi atje është më i madh dhe ekonomia atje është më e madhe. Nga ana tjetër ne bëjmë dakord që bashkia Elbasan është më e varfër se bashkia Tiranë, por nga ana tjetër është më e pasur se bashkia Librazhë. Kështu që nga ana tjetër bashkia Librazhë për shembull është më e pasur e zëm se sa bashkia Fushatës, për zëm se nuk do të hyj me detaje. Pra dua të them me këtë që sa më e madhe të jetë një bashki, aq më shumë dhe aq më aftë është ajo për të zgjidhur problematika të cilat kërkojnë jo thjesht konsultim, sepse e ndjoj vazhdimisht këtë, shikon se kanë ngjitur komunat dhe njerëzit nuk kanë ku shkojnë çaj një hall. Po qytetarët ndoshta nuk përfaqësohen apo largësia me eventbanimit me bashkinë, pasi edhe Librazhdi është një zonë malore, mund të ketë fshatra shumë e hapur është. Të cilët mund të jenë me kilometra të tërë larg bashkisë që ju drejtoni. Më fal, përfaqësimi është zgjidhur me votë. Përfaqësimi zgjidhet duke zgjedhur persona të cilët ti mendon se do ta bëjnë mirë të punë. Dhe kjo është një çështje që nuk diskutohet kështu, se po të ishte kështu, mbanin prapë 386 njësi sa kanë qenë, ku çdo banor kishte të drejtë që një ditë e caktuar shkonte ta kapte në qafën kryetarin e komunës, të pinte raki me të, por pas zgjidhur asnjë hall. Dhe jo për shkak të mungesës së vullnetit kryetarit komunës për zgjidhur një hall, por për shkak pamundësisë. Pra, po krahasimin mes Tiranës, Elbasanit, Librazhdit e bëra për treguar që nuk ka asnjë lloj argumenti tjetër që njësitë sa më të mëdha të jenë, aq më shumë probleme zgjidhin. Ndërsa më pyesni nëse Prejasi duhet të jetë bashkë me Librazhdin, unë nuk e di këtë, sepse kjo është çështje që u takon banorëve të Prejasit. Në opinionin tuaj, nëse shkojmë te 36 rrethet, Prejasi mbaroi. Jeni për ta marrë Prejasin, po apo jo? Po nuk është, më fal, që ti jemi të ndershëm me njëri tjetër. Unë nuk e thash që ne duhet ta marrim. Unë thash, jo pra Librazhdi tëm si rreth. Po. Unë po them, nëse duhet të rihapur një debat i tillë, ne nuk duhet ta rihapim me idenë që shiko se kjo reforma që është bërë në 2014 kalkulon elektoralisht. Se kjo është muhabet që po e the këtë, e shbëm që çështje në reformës administrative. Ne duhet ta konsiderojmë që se si bashkit fuqizohen më shumë duke qenë në një numër më të vogël, mendoj unë. Edhe kaq sa jemi. Edhe për këtë po ju jap një arsye, pa ju përgjigjur direkt pyetjes tuaj.
nëse duhet jetë prensi me liberacin apo jo, se kjo nuk është vendim marja ime. Unë të sostem që për 24.000 banor që ka bashkia Librasht, ne kishim 7 kryetarë, kishim 7 këshilla bashkiak dhe komunal, kishim 7 shefa financash, kishim, më thonë, kishim të gjitha këto që kemi sot shumë zhuar me 7. Dhe kjo, sigurisht, që ka një efekt direkt tek të ardhurat. Sa keni kursyer kryetar nga shkurtimi numrit të punojse në njësi administrative, krahasuar me komunat? Sa është reduktuar numri punojse dhe sa është kursyer gjatë kohës që ju keni marrë pushtetin? Pra sa kishin 7 komunat dhe sa kanë sot 7 njësit administrative? Absolutisht, se shumë mirë që më thpyet për këtë, se ka një manipulim shumë të madh me këtë. Pse ndodh kjo? Kjo ndodh sepse sot numri punojësve në bashkinë Librasht është më i madhe se sa numri punojësve që ka pas njësitë administrative. Por, kjo është një pjesë e vërtetës, nuk është e gjitha. E vërteta është që punojësit e kopshteve që janë rreth në bashkinë time, janë rreth 100 punojës edukatore kopshti dhe personel ndihmës, kanë kaluar në varësitë bashkisë. Punojësit e ndërmarrjes pyjeve, e cila deri dje ishte pjesë e drejtorisë përgjithshme të pyjeve në Ministrinë e Mjedisit, kanë kaluar në varësitë bashkisë. Ajo çmenduria tjetër që besoj se zoti Haxhi Majli, pavarësisht të dashurisë që mund të ketë për një grup ose një tjetër, nuk e anashkalon dot, që ndërmarrja e Këshillit Qarkut, rrugët ishin në Librasht apo në Prenjes, ndërmarrja e Këshillit Qarkut ishte në Elbasan. Edhe ajo ka kaluar në varësitë bashkisë. Zjarfikset, punojësit e zjarfikseve që cilët dje kanë qënë në varësit Ministrisë Brëndshme, tashmë nuk janë më atje dhe janë varësit bashkisë Librasht. Pra, e manët të tërën e saj, sigurisht që numri punojësit sot në bashkinë Librasht është më i matë se sa ka qënë dhe në 2015. Por, po di marsh me kategori, po, jam i bindur që sot bashkia Librasht ka më pak punojës, paguan më pak listë pagesa në fund të muajt, se sa paguan të dej në 21 qershor të vitit 2015. 7 kryetar, 7 këshilla bashkiak, 7 kryetar bashki, 7 kryetar këshillave bashkiak dhe shumëzura gjitha për 7. Po, mirë, zoti Gura, kjo është një çështje që kërkon shumë diskutim, megjithatë do doja se jemi në limitet e kohës, merja edhe një opinion të fundit sa i takon një deklaratë të bërë pak ditë më parë zoti Haxhimali nga zoti Balla, edhe në rast se do të ketë reflektime në hartën territoriale të vendit, pra ndoshta një shtim të numrit të bashkive pasi opozita, pra Partia Demokratike e kërkon këtë gjë. Atëherë ajo nuk do të reflektohet në zgjedhjet e ardhshme të pranverës. Mund të ndodhë kjo? Jo, s'ka arsye të ndodhi kjo, sepse qytetarët shqiptar po paguajnë ato parlamentarët aty te komisioni, qytetarët shqiptar po mbështesin forcat politike në atë komision, media, televizori, të gjithë aktorët janë angazhuar që ta zgjidhin këtë problem këtë vit. Pjesa ligjore, pra pjesa opinionit tiku, pjesa tjetër, a ka kohë ligjore, se këtu çështja ka kohë ligjore, se fizike ne kemi mbaruar, prezantojmë raportet, ka komisioni dhe parlamenti kohën e dur. Zgjedhjet janë në njën nga të dielet midis 15 prillit dhe 15 majit. Presidenti ka kohë 6 muaj para kësaj kohe të dekretoj datën e zgjedhjeve. Periudha nga ky moment që ne po flasim, deri me 21 tetor që është hyrë komisioni, është krejtësisht e mjaftueshme. Një javë mjafton, dy javë mjafton parlamentit për ta zgjedhur këtë çështje dhe pastaj, duke filluar nga 1 nëntori, presidenti dekreton zgjedhjet. I gjithë kuadri ligjor, rregullimet me hartën apo ndryshimet ligjore, unë i kam propozuar në paketën time si agjendë, kam bërë propozime konkrete, nuk janë problem për t'i bërë. Pse nuk janë problem për t'i bërë, edhe nuk duhet justifikojnë që s'kemi kohë me bën ndryshime. Kemi kohë me bën ndryshime se ka disa arsye që unë besoj. E para, nuk jemi në rrugë të pashkelur, e kemi bërë këtë ushtrim në vitin 2014. Po për 6 muaj u bodha atëherë reforma dhe ndryshime. Dhe tashti, njohurit, kapacitetet, komisioni, ekspertiza, parlamenti vetë, janë po këto figura politike që kanë qenë në dje që kanë bërë këtë reformë, janë po këto ministra që mundet sot janë një potencial i mrekullueshëm për t'i bërë ndryshimet në kohën e duhur. Mendoj që kjo reformë e ka efektin për zgjedhjet e ardhshme pas 6 muajve. Edhe për bashkitë,
edhe për nivelin e dytë, qoftë me rritjet numrit të bashkive për cilën unë jam partizani kësaj metodologie, por thash, unë kam do pregatit, dhe kam pregatitur, do prezentoj 5, janë gati 6 modele se si mund të riorganizohet pushteti vendor. Po, nuk e di nëse ka një koment të fundit, zoti Gura? Po, shiko, e thash që në din fjallës që zoti Haxhi Marli është një person, është një ekspert i pushtetit lokal, po sigurisht që ka bindje të tia dhe sigurisht në momentet caktura i referohet një grupimi caktuar politik. Tani, nëse më lejo moderatorja duhet të bëjë një retrospektiv në vitin 2000, kër është bërë ligji për pushtetin lokal, edhe unë da një sit bashkjake në Tiranë, në Mosgaboja 11 një sit. Po. Dhe atër është bërë një debat, dhe besoj unë profesusi më i mirë i zgjatës në Shqipëri, Zotit Dashej, tha, pse i bëjmë 11 një sit, nuk i bëjmë 11 një sit, i bëjmë 110, tha. Me qëllim, që çdo mëngjes ta, pasi del nga shtëpia, ta takosh kryetaren e njësisë, ta përqafosh dhe t'i thuash se shiko, te lagje ime është kjo e kjo e kjo. Që t'jemi të vërtetë, edhe gjithë kjo çështja të krijojë një produkt, duhet merrem me thelbin e gjës. Nuk na kërkohet të bëjmë shpikje ne, fare. Ne duhet shohim modelet më të mira. Ju a thash edhe një herë, Bashkia Tiranë sot është bashkia më e pasur në Shqipëri. O kryetare, bashkia më falë këtar, a jeni... Dhe tu nuk ka lidhje fare, dhe tu nuk ka lidhje fare numri i personave të përfajsuar o të përfajsuar. Nuk është kjo qështja. Personi përfajsuar... Se s'poj kuptë të pyte, pra kryetari thot, për bashkitë, kryetari më dëgjon, pra ju po thoni, bashkitë në dhaja edhe mund të riorganizohen, se me zorë të dëgjojun, si Tirana për shemë. Jo, unë po të them që dëgjë, po të asjel bashkinë e Tiranës si shëmbull, apo bashkinë e Elbasanit. Por edhe Shkodrën, këtë dush, po. Po, edhe Shkodrën, pa tjetër. Po. Të cilat e kanë më të letë të kryej funksionet e tyre edhe të jenë suksesme në menaxhimin e territoreve të tyre, sepse kanë më shumë të ardhura. Për shkak se janë bashkimet më dha dhe si ja, rëvoj kanë dhe nga i marrë të ardhura të mëdha, është duke të bënë të mëdha. Sopëzimi që ju propozoni nuk e zgjidh çështjen. Për kundrazi, na kthen mbrapsht. Nuk është sopëzim kryetar, është një riorganizim. Sopëzimi na kthen mbrapsht. Shikoni numrin 36, se është numri që i zgjidh gjitha çështjet. Dhe ato mbrapsht që keni ju. Po pra, atëre, po 36, po. Shqipëria me kaq numër popullsie që ka sot. Krejt korrekt. Me territor që kemi ne me 36 njësi jemi kryevepër. Bukur, atëherë më thoni për nivele 2 dhe herë dhe në qëse shkojmë për këtë 36 rrethe, besoj opinioni publik se ju e dini fare mirë, jam i bindur që preja si do këthejt një njësi administrative e librashdit, jeni për këtë qasje apo jo? Po nuk është qështje preja si këtu apo e fusharësit apo këtë gjë. Po ja preja, mi pa të shi. Unë po të tregoj një model që krasuar me 386 njësi që kemi qënë... Po, më jemë regu. Ne sot jemi më mirë. Po. Po, t'jemi me 36, unë besoj që jemi më mirë akoma, po kjo është bindja ime. Edhe preja si... Po, pra, edhe preja si është një njësi administrative si Luniku, e si njësi si Quksi për i Brazdin. Po, apo jo? Po, kjo nuk është qështja. Pa! Më falë të temi gjënë. Bashkia Librash, sot që flasim ne, ka prokuruar asfaltim rrugë, që nuk ka ndodhur qysh kur pushteti lokal është krijuar. Mregu. Prit, mos më ndërpret. Qa duhet të theme këtë? Më shumë se sa, preja si nëse do jetë njësi administrativa, apo do jetë bashkia, unë besoj do jetë bashkia, dhe sigurisht bashkia do jetë, por më shumë se sa, si është formati i njësis administrativa, apo i bashkisë, i intereson nëse i zgjidhet problemi rrugës, nëse i zgjidhet problemi ujësjellësit, nëse i zgjidhet problemi mbetjeve të cilat duhen marrë që këtu, duhen mbledhur, duhen transportuar dhe duhen çuar në incinerator, nëse bashkia është aftë të thresë investitorë të cilët hapin vende të reja pune e të tjera si këto me radhë. Po. Kështu që zoti Gura, ju lutem përfundojeni, jemi në minutat e fundit, kemi kaluar te... Kryetare, dhe njerë, më thuaj për nivelin e dytë, për 6 qarqe të rinë këshu si qosh, apo për 3 rajonet, ta regulojmë dhe nivelin e dytë, po jo? Nuk di ta them të, nuk jam shumë i fokusuar të kjo, di që kjo format i qarqeve
nuk ka funksionuar dhe për këtë besoj bëhem doktor gjithë. Nuk është çështje militantese kjo. Është një çështje qartë, këshillat e qarqeve janë jashtë funksionit tyre për çfarë janë krijuar. Dhe patjetër. Është një çështje që kërkon shumë diskutim, do të kemi tryeza të tjera dhe bisedime, pasi është në fokusin edhe të politikës në këtë vjesht, nëse do të kemi një shtim apo jo të numrit bashkive. Gjithsesi, duke qenë se jam me ju, do merja një përgjigje të shkurtër fare, kurioziteti më shumë, nëse keni ambicie zoti Gura për të kandiduar sërish vitin e ardhshëm për kryetar në bashkinë e Librazhdit? Po kjo nuk është se më bizi, mendoa se marua. Kjo nuk është, shikoj, unë jam shumë i lumtur që kam drejtuar bashkinë Librazh për 2 mandate dhe jam përpjekur çdo ditë të punës time të justifikoj besimin e Partisë Socialiste së pari dhe gjithë banorëve të bashkisë Librazh të cilët më kanë mbështetur me rezultate shumë mirë elektorale. Dhe sigurisht që unë jam në këtë pozicion nëse subjekti im politik, por dhe qytetarët do më kërkojnë dhe do më mbështesin për një mandat tjetër, pa tjetër që unë jam në funksion të kësaj, pa tjetër. Po, dëshira nuk mungon, pra faleminderit. Faleminderit, zoti Haxhimali. Jo, doja ta pyetja kryetarin, edhe jerë kryetar. Jemi në limitet e kohës. Potencialisht diçka do ndodhi, a jeni përgatitur për të kandiduar për bashkinë e madhe të modelit Rrethava, apo për një bashkinë i Librazh që edhe mund të ndahet? Unë kam marrë rezultate elektorale më të mira në shkallë kombëtare, kështu që sido që të jetë loja, ne shpallojmë fitues. Duket se ky sukses. Diskutim nuk ka fund, zoti Gura, faleminderit, zoti Haxhimali, faleminderit.